mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube jeto shëndetëshëm. Nëse sperma juaj është e këtil, atëherë herë me njëherë shkonit e këmjeku. Për fillim të keni të qartë, nëse rastësisht në lëngu në spermës vëreni gjak, me njëherë caktoni kontrol të kurologu, sepse në base keni kancer apo ndo një sëmundje të rezikshme, e cila mund të kushtoj dhe me jetë. Po ashtu, Nëse sperma ju duke ditë shka më e zbetë se zakonisht, ma dje edhe e te i dukshme, është koa për të brengosur. Në base është fjala për ejakulimin retrograd, gjendje kur një piesë e spermës në vend që të nëzirët jashtë në përmjet vrimës e uretrës, e ri orienton në traktin urinar. Nëse i njëroni pas një koa e mund të filoni të keni të ashtë të quajturin orgazëm në të thatë, që të gjuani në të zbrazët, përkatsisht të ndjeni kulmin seksualë, mirë po jashtë nuk mund të zirni as një pikë lëngu. Fatkejsisht nëse nuk reagohet me ko, implikimet e këti që regullimi janë impotenca dhe shterpësia. Nga njyrat edhe më problematike janë sperma e verdhë dhe e gjelbër. Kjo, me siguri, është shenë që jeni prekur me së mundi seksualisht të trasmetuashme apo me ndonjë infekcion tjetër. Me siguri as ju, si dhe as shumica e meshkujve, nuk dëshironi të shikoni frytet e punës tuaj të kaluar. E aq më pak që ti nuhatni. hatni. Mirë po, do të duaj ko pas kohë që ti merë një erë spermës tuaj. Edhe nëse vereni që fardoj në ndryshimit e erës, duhet që të konsultojni me ekspertin. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube jeto shëndetshëm.